Diçka tjetër që do doja të komentonim bashkë, ka të bëjë ndoshta me acarimin, irritimin e Ramës për të mos dashur të jap një përgjigje lidhur me refuzimin e Kurtit sot, por tha një fjali, përgjigjen time e jap nesër në Prishtinë. Për çfarë mundet ndoshta të përgjigjet Rama veç Kurtit dhe refuzimit të ftesës së Kurtit për takimin e të tjerë me radhë? Po çfarë mundet ti thotë Rama Kosovës në Prishtinë? Për këtë duhet të presim çfarë do thotë Rama. Por çfarë do që të thot në raport me sulmet politike ndaj Kurtit, besoj që nuk do t'jetë një gjë e mirë, nuk është dhe nuk ka për të qenë kur një gjë e mirë në shërbim të Shqipërisë, Kosovës, gjithë shqiptarve, të ndarë në dy shtete, çdo konfundim mes kryeministrash për ego personale, pasi mendoj që nëse do të ketë një lloj apo do të ketë deklarata agresive të Ramës ndaj Kurtit, padyshim që ato nuk do të çojnë as pak ujë në qetësimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, por padyshim që do të vazhdojnë të mbajnë pezull këto marrëdhënie, gjë që nuk është as pak pozitive kur mes dy vendeve s'ka asgjë për të ndarë përkundrazi. Është detyrë e çdo kujt, e çdo politikani në qeveri apo në opozitë për të punuar për përbashkimin e dy pjesëve të kombit si një detyrim historik, dhe çdo gjë tjetër duket e tepërt, duket grindavecët, duket inatçore, duket e pakuptim. Ndaj askush nuk duhet të qëndroj inatave personale, pasi inatet personale mund të shfryjnë diku tjetër. Ata janë dy kryeministra dhe duhet sillen si të tjerë.